Sot në me pak fjalë. Ditët e fundit udhëhesit shqiptar të komunës së Tuzit janë përplasur me qeverinë e Malit të Zi në lidhje me masat anti-Covid. Ngjarja ka ngjallur interes në Shqipëri, por njohja për politikën malazeze është e pakët. Me pak fjalë, sjell sot një përshkrim të shkurtër të partive politike shqiptare në Mal të Zi dhe një diskutim mbi zhvillimet e fundit mes shqiptarëve dhe qeverisë malazeze. Me pak fjalë, sot, ora 22, në Euronews Albania.